Ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Kosova ka potencial të jashtëzakonshëm për investitor, theksoi presidenti Osmani në Katar. Kfori largoi njësit nga ndërtesa e komunës në Zveçan, thot se situata është stabilizuar. 31.000 ushtarë Ukrainës janë vrarë brenda 2 vitesh në luftën me Rusinë, tha sot presidenti Volodymyr Zelensky. Nesër, mot me vranësira dhe intervale me diell, temperatura pritet të arrijë në 16 gradë Celsius. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e mbrëmjes. Në program e unë Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Gazmen Sejdiu e redaktori edicionit Fadil Gashi. Presidentja Vjosa Osmani ka marrë pjesë në tryezën ekonomike ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Shtetit të Katarit që u mbajt në Doha. Presidentja Osmani potencoi faktin se Kosova ka tashmë një infrastrukturë ligjore të parafruar me ligjet e BE-s, një sistem të taksave me standardet më të mira ndërkombëtare dhe potencial të jashtëzakonshëm për investim në fusha të ndryshme. Në tryezë në Doha ka marrë pjesë edhe kryetari i Prishtinës Përparim Rama, i cili ka prezantuar planin për zhvillimin e kryeqytetit. Meiremet Ajrukaj. Duke folur për potencialin zhvillimor të Kosovës në tryezën ekonomike ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Shtetit të Katarit në kryeqytetin Doha, presidentja Vjosa Osmani potencoi faktin se Kosova ka tashmë një infrastrukturë ligjore të parafruar me ligjet e BE-s, një sistem të standardizuar të taksave me standardet më të larta ndërkombëtare, një ambient miqësor për investitorët e huaj dhe potencial të jashtëzakonshëm për investim në fusha të ndryshme. Presidenti Osmani ndër të tjera veçoi mundësitë e shumta për bashkëpunim në industrinë e ushqimit dhe sigurisë ushqimore, energjisë, hotelierisë dhe turizmit malor, industrisë së drurit dhe asaj metalike. Ndërkaq, kryetari i Prishtinës Përparim Rama prezantoi planin për zhvillimin e Prishtinës me fokus te një ser projektesh kapitale e infrastrukturore nga fusha e sportit, artit, transportit e megjer. Kjo tryezë shërbeu edhe si platformë për bizneset kosovare për të promovuar bizneset e tyre dhe për të diskutuar mundësitë e bashkëpunimit të drejtpërdrejtë me bizneset katariane. Gjatë tryezës ekonomike u vune pa mundësit e shumta për partneritete e projekte të përbashkëta dhe pritet që së shpejti një delegacion i bizneseve të Katarit ta vizitoj Kosovën me qëllim të konkretizimit të bashkëpunimit. Gjatë kësaj vizite në Katar, presidentja Osmani do të zhvilloj takime edhe me zyrtar shtetror të Katarit, ku do të diskutohen mundësit e zgjerimit të bashkëpunimit ndërmjet dy shteteve, si dhe do të mbaj fjalim në Web Summit, i cili si vjet pëmbahet në Doha. Kryeministri Albin Kurti po qëndron në Londër të Mbretërisë së Bashkuar, ku bashkë me Ministrin e Financave Hekuran Murati, nesër do të marrin pjesë në samitin për investime në Ballkanin Perëndimor. Ky samit organizohet nga Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim dhe do t'i bëj bashkë 6 kryeministrat e Ballkanit Perëndimor. Vazhdojmë edicionin e lajmeve. Një delegacion i lëvizjes vetëvendosje i përbër nga zëvendës ministri a jashtme dhe diasporës Liza Gashi, antarja e sekretariatit për marrëdhënie ndërkombëtare Anila Vrajoli, si dhe Sebastian Grikort, morën pjesë në këshillin e internacionales socialiste që u mbajt në Madrid të Spanjës. Delegacioni i zyrtarëve të vetëvendosjes ka zhvilluar takime të shumta, mes tyre edhe me kryeministrin e Spanjës Pedro Sanchez, thuhet në njoftim. Kryesuesi i delegacionit të Serbisë në dialog Petar Petković do të marrë pjesë në takimin e thirrur me 27 shkurt nga emisari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak. Kështu thuhet në njoftimin e raportuar në Agjencinë Serbe të Lajmeve Tanjuk. Ftesa i është bërë palëve nga Lajçaku për të diskutuar mbi rregulloren e re të Bankës Qendrore të Kosovës për operacione me para të gatshme. Ditë më parë, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka theksuar se nuk do të shkojë në takim duke deklaruar se çështja e dinarit nuk është pjesë e dialogut. Kfori ka vlerësuar se situata në komunën e Zveçanit është stabilizuar dhe si rezultat ka tërhequr njësitet e tij që qëndronin në objektin komunal. Mes tjerash në njoftimë theksohet se përkundër largimit nga objekti komunal, njësitë e Kforit do të vazhdojnë të kryejnë patrullime të rregullta në për Zveçan. Do të mbesin në zonë për të siguruar një ambient të sigurt për të gjithë njerëzit që jetojnë në komunën e Zveçanit, thuhet në deklaratën e lëshuar nga Kfori, Rezarta Zekaj.
Kfori ka vlerësuar se situata në komunën e Zveçanit është stabilizuar dhe si rezultat njësitet nga batalioni forcave rezerv operacionale të misionit të Kforit më nuk do të jenë prezent në ndërtesën e komunës. Kfori ka thënë se njësitet e saja do të mbesin në zonë dhe do të kryen patrullime të rregullta për të siguruar një ambient të sigurt për të gjithë njerëzit që jetojnë në komunën e Zveçanit. Misioni i Kombeve të Bashkuara të NATO-s në Kosovë ka thënë se do të vazhdojë ta implementojë mandatin e saj. Kfori është reaguesi i tretë pas policisë së Kosovës dhe misionit EULEX me të cilin punojmë në koordinim të ngushtë, thuhet nga Kfori. Lëvizja vetëvendosje ka kritikuar sot prokurorin speciale, e cila ndon se kanë kaluar 5 muaj që nga sulmi i 24 shtatorit, kur u vrarë shterja Frim Bunjaku, ende nuk kanë ngritur asnjë akt akuzë për këtë rast. Përmes një postimi në Facebook, vetëvendosje ka shkruar se kjo nuk ka ndodhur edhe pse deri më tash janë shpalosur qindra prova dhe zbuluar pothuajse të gjithë pjesëmarrësit në atë sulm. Flamuri i Kosovës është djegur të shtunën nga personat panjohur në Zveçan. Lidhur me këtë, policia ka iniciuar rast për nxitje të urrëties për çarje dhe mosdurim. Sipas zëvendës drejtorit të policisë në veri, Veton Elshani, nuk ka të arrestuar për rastin, i cili dyshohet se është bërë nga tre të mitur serb. Në fshatin graniçan të Leposaviçit, policia e Kosovës ka zbuluar një laborator të drogës. Zëvendës drejtori i policisë në Mitrovicën e Veriut, Veton Elshani, tha se gjatë bastisjes janë sekuestruar 23 bimë të mbjella të dyshuara si kanabis, si dhe pajisje për improvizimin e laboratorit, pronari të cilit është dërguar në mbajtje prej 48 orësh. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Ministri i Mbrojtjes i Shqipërisë, Niko Peleshi, ka publikuar sot në rrjetet sociale një video nga aeroporti i NATO-s në Kuqov, i cili pritet të parurohet me datën 4 mars. Në postimin e tij, Peleshi shkroi se kjo bazë do të shërbejë si qendër për aktivitetet e forcave ajrore për NATO-n, duke ofruar infrastrukturë të avancuar për avionet luftarak dhe ata të transportit të Aleancës Veri Atlantike. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia në një intervistë për Ekonomia Online konsideron se mjekët në Kosovë kanë rrogë dinjitoze dhe ndër më të lartën në Ballkan. Vitia ka përmendur edhe për kushtimin që kanë për renovimin e klinikave në ÇKUK e spitalet të përgjithshme, po ashtu ka theksuar se janë duke punuar në ligjin për sigurime shëndetësore. Nga viti i kaluar, mjek tash kanë një rrogë dinjitoze nga rrogat më të larta që kanë mjek në regionin e Ballkanit Perëndimor. Në anën tjetër jemi duke investuar në çdo vend. Janë 4 klinikat bosht në ÇKUK që janë para renovimit rënjësor. Është duke u punuar me të madhen e bllokun operativ, cili kur nuk ka pasën filtra si duhet sterilizimi dhe po bëhen sallat moderne në krejt bllokun operativ në qendrën klinike universitare. Tjetër, jemi duke ndryshuar aspektin legislativ, është dërguar në konsultimet paraprake ligji për sigurime shëndetësore, i cili do tjetë edhe baza, bashkë me gjitha këto investime tjera që i përmenda, të reformës së parikthyeshme në sistemin shëndetësor. Shumë fëmijë këtyre ditëve kanë kërkuar ndihmë mjekësore si pasojë e gripit sezonal. Ekspertët shëndetësor kanë thënë për Radio Kosovën se fëmijët kryesisht vinë me ankesat për ethe, temperaturë, skuqje fyti dhe kollë e thatë. Albulena Bytyqi. Javët e fundit, shumë qytetarë mes të cilëve edhe shumë fëmijë janë infektuar nga virozat e sinës, që zakonisht pasohen nga simptoma si ftohja, koll, dhimbje fyti, dhimbje trupi dhe temperaturë. Kështu është shprehur për Radio Kosovën Valbona Dermaku, specialiste e pediatrisë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë. Ajo thotë se gjatë këtyre ditëve kanë pasur floks më të madh të prindërve, të cilët i kanë sjellë fëmijët e tyre për vizita si pasojë e gripit sezonal. Është në rritje numri pacientave, sidomos koha sezonale prej tetorit në nëntorit kur po fillon stina e virozave, përkatësisht e gripit sezonal, po paraqiten rastet në numër në rritje. Në bazë të kontrollave pediatrike, po shkojmë terapi simptomatike. Te poshtjet po shkon deri 5-7 ditë. Fëmit 2-3 ditë e para po kanë temperaturë, mirë po gradualisht mas ditës 2-3 temperatura po shkon duke u stabilizuar. Edhe disa nga prindërit, të cilët i kishin sjellë fëmijët e tyre te pediatri
4 për vizit, thonë se femijet e tyre kanë disa ditë që nuk ndihen mirë si pasoj e gripit sezonal. Diçka fymti, ka kuqë, ka bërë, tjetër diçka s'ka. Ta shisha e mora prej shkollës, janë disa simptomat leta, kolitje, temperatur, edhe plëkshtje trupit, diçka tjetër s'po prejqë. Edhe pediatri Nejmedin Osmani thot se këtyre ditve kanë pasur shumë vizita pediatrike, por që nuk kanë qenë rastet e rënda, ai tregon simptomat të cilat ju shfaqen fëmijeve. Kam një kolitje, temperatur, plëkshti, edhe vazhdimisht. Pre virusave, kena virus që shkojnë, këto virusat sezonal që shkojnë me hunde, me këto, kurse kena edhe në shtarë me formë të COVID-it, të fëmijë pak matë mëj, që kena pas, ata shkojnë me kolitit thotë, me ndojmë që do tjetë, të të më sigurit, do më kjo COVID-i në mëjtë që. Si pas profesionistëve shëndetësor, gripi sezonal të fëmijë dhe zgjatë 5-10 ditë, ata rekomandohen që të mos ketë përdorim të antibiotikve në rast të virusash. Punimet për rregullimin e rrugës magjistrale Prishtinë-Mitrovicë pritet të nisin nesër me kapacitetet e plota. Ministri i Infrastrukturës Libur Naliu ka thënë se i është dhënë afat kompanisë që brenda 12 muajve t'i përfundoj punimet. Ky projekt në vlerë prej 25 milion eurosh financohet nga Huamarrja prej fondit të OPEC-ut për zhvillim ndërkombëtar në bashkëfinancim me fondin saudit për zhvillim. Lajme nga bota. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë sot se 31.000 ushtarë Ukrainës janë vrarë që nga dita kur Rusia e nisi invazionin e saj për pushtimin e Ukrainës para 2 vitesh. Duke folur në një konferencë për media në Kiev, Zelensky tha se shpreson se një samit i liderëve botërorë do të mbahet në Zvicër në muajt e ardhshëm për të biseduar për vizionin e tij për paqe. Zelensky nuk foli për numrin e të plagosurve si shtaj për shkaqe sigurie. Kjo është hera e parë që presidenti Zelensky foli zyrtarisht për numrin e ushtarëve të vrarë në luftë. Parashikimi i motit. Të hënën do të mbaj mot me vranësira dhe intervale me diell, ndërsa temperatura maksimale e ditës pritet të arrijë në 16 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju falenderoj për vëmendjen. Mirëmbrëmje.